gjeste dhe debulizovea. Michael Jackson i Billie Jean, po ta nevoj shumë, shumë kesh për me këty, ka... O gjest! Qarë generati e gjest? O gjest! Gjest! Qysh bre dhe ti bulizove, gjest? Gjest besar të kije, po? Po, besar. Vloja bi mua dhe... O gjest! Qysh bre bulizove? Qysh bre gjest? Qysh bre? Hajde, qysh është bulizimi? Qysh bre? Ka dzej njerit? Qysh? Ka dzej edhe këllit më ka dzej, hajde. Qysh bre bulizove? Hajde, ka dzej qatë ta? Si jom qunë më po më duke të rashësia jote, po të ndikon që po ki ka shumë negativitet. Edhe thash për qushë, rën. A përden? A përden? Që më nëzit quhesh, ku je pak e shnosh, edhe tani me vetën ki problem. A më gëpëtën? E edhe tani gjuhësh diku i ta fjetë. A më nuk bana, ashtu se së është e vërtet kjo. E që më theti mund fillim. Së është e vërtet kjo. E që më theti mund fillim, su qurë. Unë si gjova, para se me më thonë ti mund. Shka të thash? Shka të thash? Hajde, ti përdo më të thonë. Shka të thash dhe? Po që kam the? Po së përmoj men që të thash? Që shuve që am the? Po së përmoj men që të thash? E po të të nëmojt men? Po unë e ty së thash kur gjo, mre? Që e të fu... Po, më falë, bro. Unë e ty së thash kur gjo? Unë ty nuk të nga cmova, që ka të nga cmova unë e ty? Me pikë të cabojt, qëfar pune po ata unë e me ty? Me në gjes, për kondra ze? Nëse kom pos me të bëllizu, nëse kom pos me të bëllizu, zëtë mos e me e plëmë të ri.